kuadrin e përmirësimit të shenjën listikës rrugore dhe duke u nisë nga shqetësimet që kemi pas në lidhje me përmirësimin e trafikut nga qytetarët dhe njësitë sot po vendosim bume ose kufizues shpejtësie për të përmirësuar qarkullimin brenda rrugëve të qytetit Shkodrës. Kjo është në vazhdim e viteve në të cilët Bashkia Shkodër investon për të bëjnë këtë përmirësim dhe për t'i shërbyer sa më mirë qytetarëve dhe për të kufizuar numrin e aksidenteve në këtë rrugë. Janë parashikuar një fond për rreth 21 milion lek vjetë ose 2 milion e 100.000 lek të reja në rrugë më problematike të qytetit Shkodrës. Këto rrugë janë këtu si ku jemi të shti, në rrugën Kuplikej, në Lopçej, në Nas Perëndimore, Bulevardi Skënderbeg, Nazmi Kryziu, Çek Zëdenja, Hoti i Ri, Besnik Sykja dhe Mirash Jevanaj. Këto janë rrugë të cilat si me do investohen, por së i vitin tjetër do të kemi përmirësimin e disa rrugëve të tjera ku parashikohen vendosja e këtyne kufizuese dhe të shpejtësisë. Po do nis edhe të mirëmbajtja e bumeve së nënvarësit të rrugëve dhe ngarkesë mjeteve që përshkruajnë këto, pra parashikohet edhe mirëmbajtja tyne, mendoj që maksimumi edhe nga 2 vite duhet çështja e vendosjes bumeve dhe pastaj mirëmbajtjen e tyne.